Gazetari i Frankfurter Allgemeine Zeitung, Mikael Martens, ka zbuluar disa detaje dhe ka analizuar përpjekjet për marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Ai ka treguar në Twitter disa detaje nga takimet e fundit përgatitore për dialogun. Ai ka frikë se me metodat aktuale, bota demokratike mund të mos ketë sukses në luftën kundër Rusisë fashiste. Të premten e kaluar, një delegacion i rangut të lartë amerikan dhe europian vizitoi Prishtinën dhe Beogradin. Ai përbëj nga këshilltarët e politikës së jashtme të Emmanuel Macron, Olaf Scholz, kryeministrit italian, plus përfaqësuesit special të BE-s dhe SBA-s për rajonin, shkroi martes në Twitter. Të mbështetur nga SBA, Gjermania, Franca dhe BE-ja në shtator 2022 i propozuan Serbisë dhe Kosovës që ta zgjidhin konfliktin e tyre sipas linjave të traktatit të vitit 1972. Kuptimi, pranon palën tjetër pa njohje formale, pranoni të mos pajtoheni, ecni përpara. Shtoi ai, në vizitën e fundit të ndërkombëtarve, Martens tha se u bisedua më shumë se 2 orë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić dhe krejt diskutimi sipas tij silli rreth një pyetje e themelore: a janë Serbia dhe Kosova gati të pranojnë propozimin perëndimor si bazë për zgjidhje? Thuhet se kryeministri i Kosovës Kurti ka vënë një kusht për të planuar propozimin e perëndimit për zgjidhje. Ati i duhen garanci se 5 shtetet e BE-s që ende nuk e kanë njohur Kosovën do ta bëjnë këtë. Kurti dyshohet se ka kërkuar që kjo të përfshihet në propozim, shkruan Martens, por gazetari i Faz thotë se këtë kërkesë mund t'ia plotësojnë. Kjo është padyshim një kërkesë që as BE-ja, as Gjermania apo Franca nuk mund ta përmbushin, pasi nuk mund të flasin, e LRM të japin garanci në emër të Spanjës, Rumanisë, Greqisë, Slovakisë dhe Shqipëros. Të gjitha këto vende kanë arsyet e tyre të brendshme për të mos njohur Kosovën, shton ai. Sipas Martens, duket se perëndimi e përpiqet ta përfitojë Kurtin si një egomaniak kokfor që nuk e kupton potencialin e ofertës perëndimore, por kur shikoni 10 vitet e fundit të politikës së BE-s për Ballkanin, ngurimi i Kurtit dhe i presidentit serb Vučić për të besuar premtimeve perëndimore është i kuptueshëm, shkruan ai. Në thelb, thot Martens, të dërguarit perëndimor vinë në Prishtinë dhe Beograd si shitës me duar bosh, ose më mirë, ashtu si shitësit që përpiqen të ashesin një produkt që nuk e ka magazin. Nuk është çudi që klientët e tyre të mundshëm janë në dyshim, thekson ai. Premtimi i madh i perëndimit në rajon që nga vitet 90 ishte antarësimi në Bashkimin Evropian, kujton gazetari i Faz, por që nga viti 2013 asnjë antar i vetëm i ri nuk është pranuar dhe rasti i Maqedonisë mbahet në mend për të keq. Martens tregon se si Maqedonia zhndroi edhe emrin e saj për hir të antarësimit dhe u bllokua sërish nga Bullgaria. Kurti dhe Vučić sigurisht që e din këtë. Pra, pse duhet ta rrezikojmë kapitalin politik për një bilet për në Neverland? Kosova nuk po merr as ndihmën e rëndësishme perëndimore në përpjekjen e saj për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Pse duhet pres trajtim më të mirë në rrugën e saj drejt BE-s? Pyet Martens. Më pas ai shkruan se si perspektiva europiane e humbi besueshmërinë. Burimet thonë se zoti Vučić e hapi takimin e Beogradit të premten me shfaqjen e tij të zakonshme dramatike. Disa perëndimore paralajmërojnë se nuk mund të ulet në dy karrige shumë më gjatë. Vërtet, nuk mundet ai? Nuk jam i sigurt, shkruan gazetari. Përderisa perëndimi e identifikon Kurtin si problemin e vërtet, edhe pse problemi thelbësor është se BE-ja nuk ka asgjë për të ofruar, Martens thotë se situata për Vučićin është më e lehtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.